kompetencave, të cilët kontribuojnë ndjeshëm në efektivitetin në vendin e tyre të punës. Ndërsa kalojmë në një epokë të re të transformimit digital dhe përparimeve të shpejta teknologjike, është thelbësore që të sigurohemi që sistemet tona të përcaktimit të pagave përputhen me kërkesat e zhvillimit të tregut të punës, duke njohur dhe vlerësuar kompetencat, ne mund të nxisim një forcë punëtore më dinamike, më të adaptueshme dhe të mbështetet në elasticitet përballë ndryshimit të peisazheve të ndryshme ekonomike. Në fakt, Shqipëria sot ka hyrë në një fazë të re në aspektin të zhvillimit, në aspektin ekonomik, dhe për të qenë sa më konkurruese, edhe me rajonin, ku ndret një proces të pandalshëm, siç është ai i integrimit në familjen e madhe europiane, nevojiten miratimet e këtyre ligjeve. Sot, ne po bëjmë realitet një rritje pagash e cila deri pak vite më parë ishte e pamenduar, duke çuar pagën mesatare në nivelin 900 euro në harkun e një viti, me dy hapa. Në hapin e parë, i cili tashmë ka filluar për një pjesë të administratës publike, dhe hapi tjetër është në vitin e ardhshëm. Pra nga 530 euro që ka qenë paga mesatare në vendin tonë për administratën publike, mbas në vitin 2024 ajo do të gati dyfishohet duke arritur në 900 euro. Ndërkohë që kemi vijuar me reformën e rritjes së pagës minimale, ku që prej 1 prillit të vitit 2023, ky nivel pagë është rritur me 6000 lekë duke arritur në 40000 lekë dhe synimi ynë është që brenda këtij mandati qeverisës paga minimale të shkojë në nivelin 45000 lekë. Kjo është një politikë e cila synon të vi në ndihmë një fashe punonjësish me paga sa më dinjitoze. Kjo politikë gjithëpërfshirëse rritjeje vjen si rezultat i mundësive të reja që ka krijuar ekonomia për më shumë punë, por edhe më shumë të ardhurat, pra të ardhurat më të larta për qytetarët. Dhe nuk është një vendimarrje çastit apo një hop i momentit, sikundër kemi dëgjuar të artikulohet shumë kohë të fundit. Ne analizuam diferencat me vendet e rajonit dhe të Ballkanit Perëndimor, dhe qëllimi ynë është për afrimi gjatë 2-3 viteve në vijim të nivelit të pagave në sektorin publik në vendin tonë me mesatarën e tyre, duke synuar një rritje të mesatarësh e cila bëhet e krahasueshme me disa vende të BE-s përgjatë një periudhe afatgjatë 10 deri në 15 vjeçare. Objektivat kryesorë që ne kemi dhe arrim të synojmë janë të krijojmë një piramid të niveleve të pagave për disa institucione kushtetuese dhe të pavarura, të cilat do të jenë në përputhje me rëndësinë dhe përgjegjësinë e tyre. Me përcaktimin e pagës së presidentit si paga më e lartë në Republikën e Shqipërisë, janë të lidhura gjithashtu disa funksione të tjera kushtetuese dhe të pavarura, të krijuara me ligje specifike, duke krijuar kështu një hierarki mes këtyre funksioneve, por njëkohësisht duke shkëputur ndjeshëm dhe nga funksione të tjera të administratës publike. Që nga viti 2006 ka ndodhur disa ndryshime ligjore që ndikojnë në fushën e veprimit të ligjit që është aktualisht në fuqi, ku mund të përmendim miratimin e ligjeve të reja për disa nga institucionet e pavarura si pjesë e fushës së veprimit të ligjit aktual. Ashtu edhe ndryshimin e emërtimeve të institucioneve, të cilat në disa raste janë hequr nga fusha e veprimit. Ne synojmë të vijojmë me hierarkinë e pagave të administratës publike, duke krijuar mundësinë për realizimin e reformës së pagave për disa grupe të tjera të nënpunësve dhe punonjësve të administratës publike qendrore dhe vendore, duke krijuar kështu kushtet e nevojshme për të tërhequr dhe për të mbajtur individët e kualifikuar. Një moment tjetër i rëndësishëm është angazhimi që qeveria shqiptare ka ndërmarrë për reformën në rritjen e pagave për disa grupe të tjera të nënpunësve dhe punonjësve të administratës publike. Reforma e cila nuk mund të jetësohet nëse nuk miratohet ndryshimi propozuar në ligjin 9584 të 2006 të ndryshuar. Kjo pasi, për shkak të rritjeve ndër vite të pagave sipas sistemeve, aktualisht jemi në situatën ku çdo rritje page në punësve civil dhe në punësve të tjerë pa ndryshuar ligjin do të ndikonte në përkeqësimin e mëtejshëm të hierarkisë aktuale të pagave. Përfituesit dhe efektet financiare janë si më poshtë. Presidenti i Republikës, titularët dhe antarët me kohë të plotë të organeve kolegjale drejtuese të institucioneve të pavarura kushtetuese dhe institucioneve të tjera të pavarura të krijuara me ligj. Praktikisht përfitojnë 250 funksionarë politikë dhe funksionarë të tjerë, të cilët pagën e kanë të lidhur me pagën e presidentit, dhe efekti financiar vjetor vetëm për këto kategori për llogaritet në 20 milion lekë. Më konkretisht, paga e presidentit propozohet të rritet në nivelin 425.000 lekë të reja nga 257.000 lekë që është aktualisht.
Përsa I përket koeficientëve të pagës, propozicionet, që kanë të bëjnë me institucionin e kuvendit dhe atët ekzekutivit, ato janë përjashtuar, pa ndryshuar nivelin e aktual të pagave për ta rikonsideruar në një moment të dytë. Kjo për shkak se kemi pasur si qëllim të përqendrohemi fillimisht tek finalizimi I kësaj politike të re të rritjes së pagave për një kategori më të